Përshëndetje, miq nxënës. Mirë se u takuam në këtë mësim të ri. Siç e shihni edhe nga titra, tema e sotme titullohet Hyrje në algoritmik. Kjo është tema e parë e një kapitulli të ri që ka të bëjë pikërisht me titullohet ky kapitull algoritmik dhe programim dhe ka të bëjë pikërisht me kapitullin e 4 të librit të informatikës, pra të TIK-ut, në klasën e 10 në kurrikulumin e gjimnazit. Pra ky mësim i përket pikërisht është mësimi 4.1 i librit TIK 10 të botimeve ideale, pasi kjo zgjedhje është bërë. Në këtë mësim do trajtohet pikërisht kuptimi i algoritmit dhe zbatimi i saj në zgjidhjen e problemeve. Vazdojmë. Përmbajtja e kursit, ku do bazohet ky kurs? Pra kjo temë e para është situata përgatitore. Nëse do përgatitet mirë fillimisht para se të marrë konceptin e ri mbi algoritmikën, të ketë disa ide para prake. E dyta ka të bëjë me rezultatet e të nxënit, çfarë duhet të arri dhe çfarë do të arri ky nxënës, çfarë duhet të përvetësoj ky nxënës në fund të kësaj teme, këtij kursi. Fjalët kyçe, ku do bazohet ky kurs, kjo temë. Njohuri të reja, ka të bëjë me zhvillimin e njohurive dhe metodikave të ndryshme për të temën simore. Dhe në fund fare veprimtari. Pra, siç e tham, ky mësim është i bazuar në kurrikulumin e gjimnazit, falëndën TIK 10. Situata përgatitore bëj një kërkim në internet rreth kuptimit dhe origjinës së fjalës algoritëm. Le të shohim. Hapim Google-in ose një shfletues tjetër, që mund të jetë Opera, Safari apo Mozilla Firefox etj. Nuk ka rëndësi shfletuesi. Në një tab të ri, ne pikërisht do kërkojmë, do sërçojmë, them ndryshe, mbi kuptimin e algoritmit. Edhe kërkimi, edhe ka metodikën e vetë, pra duhet di si kërkosh. Që ti kërkosh në mënyrë të sakt, duhet që të gjesh fjalën e duhur pikërisht për këtë. Ne mund të kërkojmë me fjalë kyçe të gjuhës shqipe, por mund të kërkojmë edhe me fjalë në gjuhën angleze. Atëherë, ne mund të shkruajmë këtu kuptimi i algoritmit. Enter ose search. Dhe kemi disa linke. Ne kemi, themi se kemi kërkuar sakt, kemi disa linke, algoritmi Wikipedia, definimi dhe kuptimi algoritmeve studentët, hyrje në algoritmi i leksioni 1, e kështu me radhë. Mjaftojmë të klikojmë në një nga këto, zakonisht Wikipedia jep një kuptim të përmbledhur dhe ne po klikojmë të e para algoritmi Wikipedia. Adresimi për të marrë njohuri të reja është mjaft i dobishëm jo vetëm në lëndën e informatikës, këtu nuk diskutohet, por edhe në lëndë të tjera. Ne duhet të kemi të qartë që njohuritë nuk janë të kufizuara, njohuritë janë të hapura, që do thotë që ti për një koncept caktuar mund të kërkosh dhe në mënyrë vetjake dhe personale në sajte të caktuara, por duhet që këto sajte të jenë të adresuara mirë, pra të kenë një adresë të saktë. Atëherë shohim që këtu kemi një kuptim mbi algoritmin, pra na është dhënë kuptimi i përgjithshëm, algoritmi në matematikë dhe informatikë është një veprim i përcaktuar sakt për zgjidhjen e një problemi ose të një lloji të caktuar problemesh. Algoritmi mund të përkufizohet si një ecuri që lejon të fitohet një rezultat i dhënë duke ndjekur në një renditje të përcaktuar një tërësi hapash, të thjeshtë që përshkruajnë me veprimet e zjerëra nga një tërësi e kufizuar. Algoritmi pra është ecuria që krijon përgjigjen për një pyetje, çështje ose zgjidhjen e një problemi me një numër të kufizuar hapash. Ktu thonë akoma më shumë me fjalë të thjeshtë, algoritmi është një recetë kuzhine, ku është kjo receta e kuzhinës ka kuptimin simbolik, pra ashtu si ne mund të kemi një recetë për të gatuar, për të bërë një gatim caktuar, do të ndjekim një rrugë caktuar dhe hapat kufizuar, ashtu funksionon algoritmi. Për shembull, problem si të forgojmë dy vezë për mëngjes. Nxënësi mund të kërkojë dhe mund të hulumtojë që në fillim për këtë gjë, për kuptimin e algoritmit dhe në këtë mënyrë ai është para përgatitur dhe për njohuritë e reja dhe konceptet paraprak dhe për konceptet e reja që do merret. Atëherë shkojmë përsëri tek
prezantimi ynë. Në rezultatet të nxënësit, do të përfshijnë pikërisht këto rezultate, pra nxënësi duhet të jetë aftë në fund të këtij kursi të përkufizoj qartë algoritmin, pra përkufizojnë qartë algoritmin, kryon një skem instruksionesh për zgjidhjen e problemit, bazuar në konceptin e algoritmit, dhe e treta, përdor algoritmet për zgjidhjen e problemeve të ndryshme. Këto janë tre rezultatet e arritjes së të nxënësit, dhe duke u bazuar pikërisht këto, ne kemi krijuar, kemi ndërtuar këtë mësim. Në fjalët kyçe do të përfshihen pikërisht dy fjalë, do dy fjalë që janë fjalët që do shoqërojnë komplet temën tonë, janë pikërisht fjala algoritm dhe e dyta është algoritmik. Ne mund të themi për shembull proces algoritmik ose zgjidhje algoritmike. Kalojmë tek njëri të reja të koncepti algoritmit, pra po ta vëmë re edhe nga figura. Kjo figurë është mjaft domethënëse se si ne mund ndjekim një rrugë të caktuar, një trajektore, hapa të caktuara, veprime të caktuara, instruksione, konstruksione etj. Për të vajtur në një destinacion të caktuar për të zgjidhur një problem. Algoritmet janë shumë të rëndësishme në shkencat kompjuterike, pasi qëllimi i tyre kryesor është pikërisht zgjidhja e problemeve të ndryshme. Por që një kompjuter të jetë i dobishëm në zgjidhjen e problemit, duhet që të ketë edhe teknikën e duhur. Pikërisht përmes përdorimit të algoritmeve, kompjuterët bëhen të zgjuar. Por çfarë është një algoritëm? Dhe këtu ne tani po japim përkufizimin e plot. Një algoritëm është një varg instruksionesh, të qarta për të zgjidhur një problem, domethënë për të përfituar një rezultat të kërkuar për çdo të dhënë të ligjshme brenda një kohe të fundit. Pra, e përsërisim edhe një herë, ky është përkufizimi i qartë e më i plot. Një algoritëm është një varg instruksionesh të qarta për të zgjidhur një problem, domethënë për të përfituar një rezultat të kërkuar për çdo të dhënë të ligjshme brenda një kohe të fundit. Edhe është fare e qartë, duke nisur pikërisht nga ky përkufizim, neve duhet kemi të qartë, ne duhet kemi të qartë dhe disa konkluzion në rezultate të më vonë. Që do t'i shohim më vonë. Është dhënë një shembull. Për shembull, problemi do jetë si të shkojmë në sheshin Skënderbej nëse gjendemi në Universitetin Politeknik të Tiranës. Dhe krijojmë algoritmin duke marrë me hap. Hapi i parë nisur nga sheshi Nën Tereza dhe ec drejt bulevardit Dëshmorët e Kombit. Pra, ne do ta zgjidhim të problem hap pas hapi. Brenda një kohe të fundme, hapa do të jenë të kufizuar. E dyta, kalo kryqëzimin pranë hotelit Rogner dhe vazhdo gjithmonë drejt. Ky është hapi dytë që duhet ndjekim. E treta, kalo urën e lanës dhe vazhdo drejt. Dhe hapi i katërt, që është dhe hapi përfundimtar, ndalo pranë ndërtesës së Bashkisë së Tiranës, në krah të majt ndodhet sheshi Skënderbej. Po ta bëm re, ne me katër hapa kemi zgjidhur problemin. Hapat janë ndjekur njëra pas tjetrës. Ne nuk mund të kalojmë direkt për zgjidhur në këtë rast këtë problem nga hapi i parë te hapi i katërt. Jo, për të kaluar te hapi i fundit, ndalo pra ndërtesës së Bashkisë së Tiranës. Në krah të majt ndodhet sheshi Skënderbej, ne duhet të kalojmë dhe hapat e tjerë më pas. Tre hapat para prak. Nisur nga sheshi Nën Tereza dhe drejt bulevardit Dëshmorët e Kombit. Hapi i dytë kalo kryqëzimin pranë hotelit Rogner dhe vazhdo gjithmonë drejt. Hapi i tretë kalon urën e lanës dhe vazhdo drejt, hapi i katërt ndalon pranë ndërtesës së Bashkisë së Tiranës, në krah të majtë ndodhet sheshi Skënderbej. Në këtë rast ne kemi bërë një algoritm të thjeshtë për zgjidhjen e problemit, ku problemi ynë ishte si të shkojmë në sheshin Skënderbej, nëse gjendemi në Universitetin Politeknik të Tiranës. Pyetje: në lidhje me shembullin e dhënë më sipër, a mendon se rruga e përshkruar më sipër ishte e vetme për të shkuar nga Universiteti Politeknik në sheshin Skënderbej? Duke nisur edhe nga kjo pyetje, apo edhe nga pyetjet e tjera që ne mund t'i bëjmë vetes sonë, ne mund të arrijmë në disa përfundime shumë të rëndësishme në lidhje me algoritmet. Dhe këto përfundime duhet i kemi mjaft të qarta, ato duhen përsëritur në mënyrë të vazhdueshme, në mënyrë që ne kur të përdorim algoritmet për zgjidhjen e problemeve, të kemi të qartë se si të veprojmë. Përfundime. Çdo instruksion i algoritmit duhet të jetë sa më i qartë që të jetë e mundur. Kompjuteri ja ka të vështirë të kuptojë instruksionet e dhëna nga njeriu, prandaj atij duhet të thjeshtuar sa më shumë. E dyta, instruksionet duhet të zbatohen sipas renditjes së dhënë, që do thotë
ne do t'i zbatojmë të instruksione hap pas hapi, si pas renditës e dhenë, dhe jo kuturu duke kaluar në mënyrë kaotike nga një hap në një, ose nga një konstrukt nga një hap në një hap tjetër, ose nga një konstrukt në një konstrukt tjetër. Ndryshimi renditjes mund të sjellë dështimin e një recete apo në mozidhen e drejtimit të dur, pra në mozidhen e problemit. Kjo ishte për sa i përket hapi dytë, përfundimit të dytë. Një përfundim, përfundimi i tretë. Mund të ekzistojnë disa algoritme për të zgjidhur të njëjtin problem. Ti apo ne mund të gjejmë rrugë të ndryshme, të cilat të gjitha të ndjerin në sheshin Skënderbej, në shembull që morën më sipër, nuk është ajo rruga e vetme që mund të çojë në zgjidhjen e problemit, për të mbajtur te sheshi Skënderbej, por ne mund të kemi edhe rrugë të tjera, të cilat mund të çojnë në të njëjtin përfundim. E katërta, algoritmet për të njëjtin problem mund të bazojnë në ide krejt të ndryshme dhe të punojnë me shpejtësi të ndryshme. Ne thamë që për të njëjtin problem mund të kemi algoritme të ndryshme, pra mënyra zgjidhjes është ndryshme, por edhe shpejtësia e zgjidhjes mund të jetë ndryshme. Atëherë, duke patur parasysh pikërisht këtë fakt, ne menjëherë mund na ndjerrim si konkluzion që neve do përdorim pikërisht zgjidhjen më të mirë të mundshme, ajo që kursen kohë, pra që është më e shpejt dhe që është më e thjeshtë. E pesta, të gjitha instruksionet e dhëna, ose komandat mund themi, udhëzimet, komandat, duhet të jenë të realizueshme. Ne nuk mund të krijojmë algoritme me komandat pa realizueshme. Kjo besoj është e qartë. Në qoftë se ne do të kalon nga rruga X për të arritur bie fjala në shembullin ton në sheshin Skënderbej, por ajo është e bllokuar, atëherë ne nuk mund të arrijmë dot në atë shesë. Algoritmi do të dështonte në këtë rast dhe e njëjta gjë të ndodhi edhe me kompjuterin, kur ka veprime që ai nuk i realizon dot. Si për shembull, pjestimi me 0 nuk ekziston në bazinë e numrave real, pra në matematikë, dhe për këtë arsye këto veprime nuk duhen përdorur në shkrimin e algoritmeve. Në qoftë se rruga për në sheshin Skënderbej vje fjala që do na çonte te rruga X që do na çonte te sheshi Skënderbej do të ishte e bllokuar, algoritmi do dështonte. Në këtë rast problemi nuk zgjidhet. E njëjta gjë, në qoftë se do përdor instruksione dhe komanda të caktuara në komanda të caktuara, të cilat nuk janë të realizueshme, pra nuk kanë kuptim, atëherë programi, algoritmi zgjidhet problemin në kompjuter do dështojë. Do të na shfaqet në rastin ton një error, pra një gabim, gjë që do të na sjellë dështimin e problemit. Nga kjo, përfundimi i pesë duhet të ketë shumë në vëmendje, që e cili thotë të gjitha instruksionet e dhëna duhet të jenë të realizueshme. E gjashta, algoritmi duhet të japë gjithmonë një rezultat. Ne nuk mund të kemi algoritme që nuk japë një rezultat. Në qoftë se kemi algoritme që nuk japë një rezultat, ne themi që problemi, ne nuk e kemi zgjidhur problemin dhe nga përkufizimi algoritmit, çfarë thamë? Nga përkufizimi ne thamë që algoritmet pikërisht japin një rezultat caktuar për të dhëna të ligjshme, brenda një kohe të fundit. Pra, algoritmet duhet gjithnjë që të japin një rezultat. E shtata, algoritmet duhet të ekzekuton brenda një kohe të fundit. Në qoftë se urdhërojmë kompjuterin të printojnë për bie fjala të gjithë numrat më të mëdhenj se 1, atëherë ai do të vazhdojë të printojë në infinit dhe ky veprim do të marrë fund ndonjëherë. Për këtë arsye, algoritmet duhet të shkruhen në mënyrë të tillë që ata të ndalojnë. Pra, koha e ekzekutimit të një programi që mbështetet në zgjidhjen e një problemi, pra në një algoritëm, ajo duhet të jetë e fundme, që do të thotë që ne nuk mund të kemi veprime pafund për të zgjidhur një problem. Sepse e para një nuk do të na çojë në një zgjidhje, ne nuk ka fund ndonjëherë kjo gjë, dhe e dyta dhe ajo që është akoma më e rëndësishme, pra koha ishte, pra nuk ishte e fundme, dhe e dyta nuk do na jepi zgjidhje. Dhe në fund fare, përgjithsisht zgjidhja e detyrës përbëhet nga tre pjesë kryesore. Ne thamë që në përkufizim, në dhjerin pikërisht të përfundim, që tre janë pjesët kryesore në zgjidhjen e një detyre të caktuar. E pare janë përcaktimit të dhënave ose hyrja, këto në programin njëtë me termin inputet, pra hyrja. E dyta ka të bëj me algoritmin, pra me vetë gjetjen e zgjidhjes për problemin, dhe e treta ka të bëj pikërisht me daljen e rezultatit.
Këto janë trafat kryesor që ne përdorim pikërisht në algoritëm. Ne mund themi ndryshe fut të dhana, pra përcaktimit të dhanave, procesimi, pra përpunimit të dhanave dhe afishimi ose ndjera rezultatit caktuar. Këto janë pak a shumë përfundimet kryesore që ne ndjerim për algoritmet dhe para se të japim veprimtarit, un do t'ju rekomandoj dhe në fletoren e punës, e cila ju është dhënë, dhe ju është rekomanduar që të plotësohet që kjo fletore pune gjithnjë pas çdo teme mësimore, atëherë shohim edhe disa shembuj në fletoren e punës. Përveç shembujve që do keni të veprimtari, në veprimtari ju keni krijuar një varg instruksionesh për një veprimtari ditore, që kryen për shembull vajtja në shkollë, rruga që përshkron. Pra ky është problemi apo pyetja e parë, ushtrimi i parë me cilën mund merret në dhëmsi. E dyta është zgjidh një shembull nga lënda e fizikës për të ndërtuar një algoritëm. Po para se ti bësh këtë gjë, dhe gjithashtu do të plotësohet edhe fletoria e punës. Shkojmë pikërisht në të gjithë ditaret, si mund themi mësimet janë të hedhur pikërisht në Google Drive-in tim, në këtë Google Drive, në Google Drive, unë këtu kam të regjistruara në mënyrë digitale të gjitha ditaret, apo fletoret e punës, apo materialet e ndryshme që të duhet për procesin mësimor. Dhe, nuk kam nevojë të ruaj këto në për memorie të ngurta, si që janë për shumë CD, DVD, USB, etj. Pasi gjithë ka këtu ruhet, është ruhet në logarin time online, në mënyrë automatike dhe në këtu mënyrë, kjo nuk më kursen edhe ko, por një kohë si ishe, nuk më kursen edhe nga ana financiare, nga parat, pasi nuk shpenzoj për to pajisje. Atëherë jam në Google Drive-in tim, pikërisht në Google Drive, në një dotet caktuar kam rezervuar, pra kam organizuar pikërisht ditaret apo materialet e tjera. E hapim. Tik ditare 10, 11, 12 dhe e thelluar. Atëherë, përsëri kemi në ndosje, në tik 10. Shkoj pikërisht në tik 10. Me ngjy blu. Tik 10 ditaret. Dhe në edhe këtu të gjitha kapitujt apo linjat janë të ndara në folderin vetë programimi dhe algoritmika. Klikoj pikërisht te folderi programimi dhe algoritmika. Gjithçka është organizuar dhe këtu në mënyrë online. Është organizuar online. Të gjithë ditaret digital, mund themi, janë të organizuara në dy formate, një në formatin Word dhe një në formatin Google Docs. Në Google Docs unë mund përpunoj në mënyrë automatike direkt, rezervimet bëjnë në mënyrë automatike, pasi konceptet në mbi cloudet dhe mbi Google Drive është dhënë që në tremujorin e parë. Në këtë mënyrë nuk besoj se ka ndonjë vështirësi për këto koncepte. Pra ne jam në Google Drive dhe këtu shoh pikërisht kemi dy formate, pra 4.1 hyjen algoritmik dhe 4.1 hyjen algoritmik. Njëra është në formatin Word, tjetra është në formatin hyjen algoritmik. Pra në këtë mënyrë ne bëjmë dhe përsëritje të koncepteve dhe njohurive që kemi marrë më parë. Japim doppio klik ose klik te 4.1 hyjen algoritmik në formatin Google Docs. Dhe këtu do shoh pikërisht çdo temë si mora është shoqëruar me fletë pune, nëse rekomandohet të punoj me fletë punës, ato aftësojnë ato në aftësojnë në njohuritë e veta dhe në arritjet e veta. Pra, jam në hyrjen algoritmik, këtu kemi të zhvilluar komplet mësimin, ditarin.
pa çdo temë mësimore, pa çdo temë mësimore, ne kemi dhe fletën e punës, ku fletët e punës janë të personalizuara, kryesisht. Kryesisht, në shumicën e temave janë fletë punës. Pra në këtë model fletë pune 4.1, e cila dhe mund të personalizohet, pra është e personalizuar, sepse nxënësi si mund të vëjë emrin dhe mbiemrin e vet, datën kur e plotson të fletë punën, ne kemi dy ushtrime. Ushtrimi i parë ka të bëjë pikërisht me krijimin e algoritmit që zgjidh të problem, pra vendosjen e një teksti të përgatitur në Word në qendër. Pra ta vendosim të tekst në qendër. Do të rregojnë hapa si të zgjidhet problemin. Pra do të bëjmë një algoritëm. Atë hapi i parë do të selektojë gjithë tekstin dhe çdo nxënësi do hapi pikërisht programin në Word, do shkruaj një tekst, do ta selektoj hapi i parë dhe hapat e tjerë, çdo hap që do zbatoj apo që do bëj për të zgjidhur problemin do ta shkruaj pikërisht në rreshtat boshë, dhe në zgjidhjen përfundimtare të problemit. Ushtrimi 2 do jepet formula y^2x-3. Shkruaj hapat që ndjek në formën e një algoritmi për të gjetur vlerën y për rangun e vlerave x nga -3 në +3. Edhe në këtë ushtrim, pra, që është pak a shumë një ushtrim matematik, do japi zgjidhjen hapa sa hapi pikërisht për të zgjidhur pikërisht të problem. Pra, do krijohet një algoritm i cili do të çojë në zgjidhje një problemi matematik. Çfarë apo çon djegai për gjetur të problem matematik. Këto dy ushtrime do të aftësojnë mjaft nxënësin, në algoritmet dhe krijimin e tyre dhe zbatimin e tyre në zgjidhjen e problemeve. Besoj se jam i qartë, ky është mësimi i sotëm të dashur nxënës dhe miq. Mirë u takofshim në mësimet e tjera.